Seanca e sot me gjyqësore pas pauzës verore prej 3 muajsh nuk soli për mbyllje të rastit kundër antarëve të partisë Majta, të cilët akuzohen për pjesëmarrje në protestë dhe demolim të zyrës popullore të kryetarit të shtetit. I akuzuari Zdravko Saveski pas shtyrjes së seancës deklaroi se zyrtar qeveritar të dyshuar për krim dhe vjedhje nga populli po ecin lirshëm, ndërsa regjimi, siç tha ai, po ngre procedura ndaj atyre që luftojnë krimin. Iako sudot na prethodno të roqishte... Edhe pse gjyqi në seancën e kaluar para 2 muajve na i ktheu pasaportat, a i nuk i shfuqizoi masën për ndales që të dalim jashtë vendit. Policia i përdor të gjitha mekanizmat burokratik që për 2 muaj të mos e heq ndalesën për dalje nga vendi për mua dhe kolegun tim Vladimir Kunovski. Kjo është keq trajtim. Avokati i të akuzuarve Sasho Dukovski shpreson se deri me 18 tetor gjyqi do t'i marrë të gjitha informatat e nevojshme që procedura të vazhdoj. Od MVR ne dobi odgovor po smisull na Ministria e Brendshme nuk mori përgjigje sa u takon procedurave kundër vajtëse që udhëhiqen për rastin në përgjithësi. Për këtë rast janë zhvilluar procedura kundër vajtëse dhe penale, që gjithsesi ka implikimin e vet në raport me kërkesën për dëmshpërblim. Saveski dhe Kunovski u arrestuan më 14 prill për, siç thuhet nga akt akuza, pjesëmarrje në demolimin e zyrës popullore të kryetarit Gjorgje Ivanov, gjatë protestave kundër vendimit për abolimin e mbi 50 personave të përfshirë në procedurat hetimore të prokurorisë speciale. Ata kaluan 45 ditë në arrest shtëpiak, ndërsa u liruan në qershor pa dokumentet e udhëtimit.